për krimet e komunizmit, si dhe mbështetemi tek vlerat më të mira të elitës shqiptare që u shkatrua nga diktatura 10 vjeçare. Mungesa e rishikimit të historisë është një nga shkaqet e polarizimit politik 33 vjeçar. Bashkëtesë sociale dhe politike pa besuar në vlerat të përbashkëta nuk mund të ketë. Historia vlen për të mos përsëritur gabimet e shkuarës. Ne vendosim përpara gjithash interesin kombëtar të vendit, ruajtjen e sovranitetit, kulturës dhe tërësisë territoriale, duke mbështetur fort të gjithë bashkombasit tanë shqiptar dhe duke u angazhuar për përparimin e Kosovës si shteti pavarur dhe gjithë faktorit shqiptar në rajon si kartë e rëndësishme për zhvillimin e aspiratave të tij. Ne duhet përpiqemi për sigurinë dhe stabilitetin e rajonit dhe më gjerë, duke rritur angazhimet e vendit si antar të denjë të NATO-s, si dhe duke synuar sa mbar integrimin dhe antarësimin e vendit në bashkimin evropian. Për ne, siguria energjetike, ushqimore dhe kibernetike përbëjnë prioritetet sigurisë kombëtare. Meritokracia dhe qarkullimi i elitave, si dhe thithja e vlerave më të mira intelektuale të vendit, përbëjnë parimet bazë në të cilat ne besojmë. Ne promovojmë lirinë e organizimit, sepse besojmë që demokratizimi jetës politike dhe partijake dhe vendimarrja në duart e antarit janë premisat bazë të realizimit me sukses të propozimeve projektit ton politik. Kjo pra ishte karta e vlerave dhe të parimeve, cilat na ka bërë bashkë dhe që ofrojmë të gjithë shqiptarëve, të cilët besojnë në këto vlera dhe parime. Me këtë falënderit, dokumentin e plot media do ta marrin në mënyrë elektronike për ta pasqyruar në portale apo në faqet tuaja dhe për edicionet e lajmeve. Besoj që nga tani do ketë një fjalë të shkurtër të disa antarëve të grupit nismetar, të cilët do të shpjegojnë në mënyrë të shkurtuar për mbledhur, por më të detajuar element të kësaj karte që tham është një risi për një parti politike shqiptare dhe në fund zoti Klupi do të shpjegoj ato që janë risit e statutit që ne do t'i propozojmë antarësisë dhe organeve që do të marrin vendimet. Fjalën e ka zoti Arbi Agalliu, deputeti i Kuvendit Shqipërisë, i cili do të japi pikpamjen tonë dhe të tjerë natyrisht se si e shikojmë ne marrëdhënien me parlamentin aktualisht. Ju e dini që ka një grupim prej 5 deputetësh bashkë në bashkëpuni me zotin Shehi dhe mbi të gjitha si e shikojmë ne se si duhet të jetë parlamenti i ardhshëm dhe si duhet të jetë parlamenti në këtë vend që sot në fakt nuk është parlament, por është një zgjatim i disa kryetarëve partive. Zoti Agalliu, fjala për ju. Faleminderit. Atëherë, sikurse të gjithë e kanë vënë re së pari dhe me kalimin e viteve ndjejmë gjithmonë më tepër në lëkurën tonë, marrveshja e 2008-s e liderëve politik të asaj periudhe nuk bëri gjë tjetër vetëm se eliminoi meritokracinë në partinë politike, hoqi mundësinë që qytetarët të zgjedhin deputetin e tyre dhe ktheu grupimet parlamentare, pra deputetët, në vegla të kryetarit të partisë. Nëse ti nuk bindesh ndaj tyre, humbet mundësinë për të qenë në listë në një vend të sigurt. Kjo frymë e nisur në 2008-ën ka vijuar dhe vijon edhe sot me një marrëveshje fatkeqësisht të ndodhur disa muaj më parë, ku certifikuan listat e mbyllura dhe njëherë treguan se këto forca politike nuk kanë dëshirë që të ballafaqojnë kandidatin e tyre me qytetarët. Ne kemi patur një qasje krejndryshe, madje në bashkëpunim me zotin Shehi e kemi dorëzuar në gjykatën kushtetuese një kërkes për ta çbër këtë gjë. Ne jemi pro listave të hapura, ne jemi për ballafaqim të drejtë për drejtë të kandidatit për deputet në zonat elektorale, ne jemi